Shikues dashur, u rikthym edhe me një pjesë tjetër të emisionit mëngjesit me bisedën me Sara Kucin, kolegën time, e që javë për diskutojmë se çka të veshëm në këtë sezon, çka të veshëm kur do dalim, si të veshëm në festivale, po sot do diskutojmë diçka tjetër, sepse këto këshilla jemi mundu me i sjellë në emisionin mëngjesit, ju që nuk do t'i sjellim javëve të ardhshme, për të kompletuar, duke marrë vesh edhe detajet e tjera sa i përket modës, jo vetëm në vendin tonë, por çka po ndodh në botë, cilat janë sfidatat, e ndryshme edhe krejt koleksionat materia, ju i merë një vesh në emisionin Fashionista, i cili do të rikthe tash me sezonin e ri, qka ka me pas në Fashionista dhe qështë do të filloj kë sezonin e ri, cilat janë koleksionat vjeshtimër, këto kemi me i diskutu bashkë me Sarën Urimat, kështë marë në emision. Gjithë po dajnë të mindire që flokët. Këto mos të visë të kime shumë ka një. Shikus të jove që po më shumë programën gjese, do më thonë kam Fashionistën aty ku jam gjdo herë, gjdo jove, dhe po besoj shumë njëca e shikus dhe vetë së më njohen, po ja ku më njëse dhe në programën gjese ko që a shpesh me dojnë me modë, këshu që shala si puna bajat. Jo, me këtu këshila nuk bosh. Programi Fashionistës kam u rikthy këtë të shtun në orarën të cilin vese ka qenë, në orat 18, në orat 6 pas dite. Këtë javë kemi përgjedhë, në fakt, kom përgjedhë një përmbledhje sekreta saj se qka ka ndodhë gjatë këtëre mujve që kemi mungu, e kryesisht shtatore, se shtatore është veç se dhe rikthimi mujit modës në botë. E kemi përmend pra New York Fashion Week, për detajet cilat ne do t'i kemi edhe në Fashionista, highlightet e New York Fashion Week. Ato ma të mirat. Kome përmend fakt edhe me një storje javën e modës e Kopenhagë, si dhe më veç se kemi përmend javën e kalume në emision më gjithë, po aty kam e qenë ma e të të izume. Gjithashtu ju më dojnë e dison nga brendet të cilat kanë qenë pak ma interesant për publikur, edhe me njën për tyre e kom përshtate dhe vendi ku kom gjyruun vetë. Në fakt, ju në të dojnë edhe pamjet, cilat ju kom përgjithë dison fotografi të storjeve, sepse nuk do është krej storje, dësha ma shumë që shikus të me pasë, që ka ka me ndodhë në Fashionista, dhe të ka me marë ma shumë detaje dhe qatë që shtekune e pregaditje emisionin. Këtu janë brendet Alaja, Ralph Lauren edhe Nanushka janë brendet të cilat janë të famshme në krejt botën edhe ka pas një siri këthim. Pra New York ka qenë në gjyrën e bardh ose në gjyrë qumë shte pësho që ka qenë dominante. Ralph Lauren, këtu në fotografi të Ralph Lauren këtu trija, normal në supermodelet të cilat i ka përgjedhë dizinjatori, aja ka pas një rikëthim. Po mendoj e ka pas një rikëthim sa i përket modës pak ma ekstravagante, pak ma luksoze edhe në faktu përqy shumë. Tjetër fotografi është prej Alaja. Alaja është një brand shumë interesant. Shumë njerët nuk e njohen, sepse ka pas një farë ndryshimi saj përket dizinjatorve dhe kreatorve ndërvite, edhe director që e bojnë ato dirigjimin e krejt stafit. Këtë vetë, kjo marë ka përgjithë mi pas influent modelet ma njura. Krejt The Runway u kone drejtu me prej Kendall Jenner, edhe Victorias, modeljes italiane, po që nuk do të thot që ato modelje kam bu brendi ku atash, brendi ka kryu qanta, këpucë dhe jakë në kogja interesante, cilat jam përqy prej shumë blogereve e që i kanë kopju edhe brendet e matlirat të cilat i blina na. Po gjithë se... Sa tjeshtë, cilat i blina na? Kute, dëshyrë që Alaja është me i thëma... Alaja është tjetër nivel. Qantat janë matë shprejnë. Na mundu me pas një qanë, ose një jakënë, për nuk mundu me pas krejt garderobën. O po flasë në sandojtë të cilat jetojnë ana. Kështë që dojme që me kom për tonë. E kemi përmendë dhe Sara, ka përmendë dhe Sara, e rëndësëshme është me ditë me kombinu, dhe të qmime, se përse mundemi me marë në një dyqan të dorës dytë, disë shka mundemi me eblje, që duket shumë e tjeshtë, po në momentin kërë e kombinuajmë, atër duket ma bukër. Ralph Lauren është një brand që krejt e kena në shpe, edhe është ashtu timeless, nuk i del kur prej modës, edhe është një brand që unë pëshabu kom qef nesër, mas nesër, një pat e me pas, se është një brand që i qëndron kohës edhe është klasik, elegant, edhe e
qetë në pa atë elegancën që ka njëri dhe nuk është vulgar. Për shembull, për që ato edhe ka pas qatë rikëthim fantastik rrasovren. Po edhe na Nushka është një brend që njerët kishën me emrin, se të Po, shumë na ka... interesant, si të namë, si me qenë pro dhe Si me më thonë vendu. Anush, të na ka krej kuptim tjetër, po është histori krej tjetër. Brendi është i Evropës lindore, po është prezentu çdo herë në New York. Ka qenë në Paris viteve të fundit, po e ka pas rikthimin tash në New York. E u pëlqeu shumë prej kritikëve të modës, sepse brendi, sipas ata që e njohin mirë, ka cilësi shumë të mirë me çmim kohë të vëlletshëm. Kam përmend më herët disa kos e disa brende të Po, tjera, të po. cilët gjithashtu kanë pas filat në New York Fashion Week, po janë çmime të vëlletshme. Vante, po. Po, do më thonë nuk është një Pa, pa çantë 5.000 shpenses, euro, 6.000 po. euro. Edhe të na e shohim në rrugë të Prishtinës, thotë qaq lehtë e blej. Kjo është e vërtetë. Po. Që janë kryesisht më të shtrenjta. Por ndryshe, shumicën prej veshjeve që po i shoh edhe në foto, përveç ato që ishin më ekstravagante, disa mund të kombinohen edhe në vjesht apo jo? Po, A po, ka qenë kështu kryesisht. koleksion vjeshtimar? Po, po, kryesisht ka qenë i veshës koleksioni, disa elemente kanë qenë edhe të pranverës, normal, jo veshët cilat mundin mi veshë në pranverë, po shumë mirë disa, e ko marrë edhe Rihanna, se Por se janë në Rihanna... pashtë që si ka full Naomi Campbell, a ke Aja, ato, kjo të një dyja, asaj? se diju, në dyqyë ku do këtë si në fërka, po ama edhe ideja që Kendall Jenner ka kalu dhe Kenny Mima, aty që këto të dyjat e kanë I ka një njëru? këtyr, jo e kanë këtyr që A, detë shumë, Okay. Nëse është pak kjo tim Historie vete, kjo farë bote e old school dhe new school, po gjithë se një Rihanna ka qenë në sfilatën e Alajas, edhe ka pas një fësan te për interesant, për diri sa ka veshë Rihanna, dje që Alaja është pra një brand i perfekt, edhe pse ju është do sanë që veshë Rihanna është e bukur qika. Po. Ajo është ti është Rihanna. Ajo është bashkë. Edhe në të më thonë që edhe na të me veshë në përdiqëmëri se duke me rokoko. Kam fillu me këtë stilin, zakonisht kur herën e kaluar që ka qenë shtatë zonë, ku Rihanna pro e ka ekspozu barkën. Ka ekspozu shumë barkën, po edhe në të njëjtën kohë e sjellin një në mod këto, e kanë pa që edhe shumë vajza, e kam, në qovë se ju në rrugët e Prishtinës, në rrugët të tjera, në qovë se kanë dojnë me shëtit, e kanë shfaqë pra barkën, diku ku ndërta edhe s'ka pas shumë shumë shqiptarë, për si do qoftë, janë mundu me imitu ndoshta në këtë formë dhe Rihanna. E vërtet, që Renona është atë zonë, që të që t'ja një në masë bukrat, do më thëmë për diri sa ato, jo të e majt një bebe në trupin e të në një kriet, edhe ka më dukë bukur gjithë që shkar me reflektu që ato, tani edhe ma mirë kër e sili në jetë atë bebe. Kështu që ajo pjesë nuk është e diskutu shme as pak, gjuna është me diskutu, por Rihanna normal ka eksperimentu dhe nga pjesë ka shvizu, normal, brendi, edhe brendi, fente, po Rihanna është Rihanna. Gjithë se si mund kam pëqy shumë, për shumë edhe në fotografi kombinimi setrave në funa gjatë, që jënë ti për komod edhe për punë mi vesh, krejt ata që thunë o që shme kombinu një setër ose që shme kombinu një funë, o veç veshë bashkë, mirë ti mu dukë. Po, seriuzër, se ne e këna që ato që apo gabaj, apo dukë na shumëran, veç mësë exagerone me ngjyra, të pak të në për momentin që kjo është në preferencën teme, në shijën teme personale, se për tjerat. Po, e vërtet, për ndryshë, qka do tjetë tjetër në fashionista, qka mund dhe me me po në javët në vazhdem, apo ende nuk e keme... Kjo javë ka me qenë kështu si storje, për javën ashme kom jëm orientu pak edhe tek orendit, edhe tek pajtës, shtëpjo këtë nuk për përmeni se përmëna që përma vjetën storje, po se me në disë më presë me bo që atë storje, i kom personaj fantastik, dhe keni me po edhe jo, unë e du shumë qaqikën, që ka me qenë edhe ka është shumë person inspirus, ato këna më pasë jobën tjetër. Kështu që për jobën tjetër, tani ka më pasë edhe të pak me orëndi edhe me shtëpi edhe. Po, unë po kam qefë që këtë fashionista me eksperimentu pak edhe me tema lifestyle. Po, po, për... Po, se për shumë për mund po kena hapsire dhe në rritët sociale, po shohem shumë, kështu që përdu me eksperimentu pak... Kërkone edhe këto këshilat e tjera. Përdu me eksperimentu pak edhe me lifestyle,
E, që shto së duhet regu, të unë u Agnesi me dinani. Dhe gjithat po vrijet që Sara është shumë e entuziasmuara dhe për sezonin e ri, kjo është ma e mira, sepse unë e kënojsh nga kur gjej personajët mirë. Vetë autoria e emisionit është kështo, edhe i ka dhe personajët, pa dyshem që s'jel edhe diçkat bukur, sepse gjithë doherë gjenë ato imësinat edhe mundohet me s'jel gjithë shka në perfekcion. Urej që ka me dalë edhe ka me të pëlqyt ty personalisht, mas pare pasaj edhe publiku ka me prit mirë. Për ndryshë, ftesa për në emisionin e saj, kemi marë, ta është shumë se shumë. Jo, ato në përfasionin me dispopret. Unë thash, kur gjej personaje, ose kur kom diçka interesant me dispresme, po, se krejt ka njerën në punën media, shikus nuk e din sa e fështirësh, me gjej diçka që ti je rahat, ty të pëlqen e lemo edhe publikot. E kur gjej diçka për shambo që o me dispres me realizu, normal që gëzona. Që atër jove së tash sarën e kemi duke gjiruar, edhe pak mund të azën të lirë. Sar, falim dire për këtë pjesë, për ndryshë falim dire për kohën, përveç në fashionista, ne du të mundohemi që me zonë sarën shpesherë edhe për emisionin e mëngjesit, edhe me ndoa disa këshila me ne, por ata që po zgjohen tash herët, po përgaditën për punë, dorësta që ka me veshën në këtë ditë, e që ka në një ditë tjetër, gjitha këshilat i ndojmë bashkë me juve. Falim dire.